Temperaturat e larta edhe në këtë muaj të parë të vjeshtës kanë favorizuar anvisat koloniare të përgatisin zahiret e dimrit. Petkat e holla, roshnicat, tërhani i ëmbël dhe ai i thartë, kompostot e ndryshme, vinë të tryezën e çdo familje koloniare, plotësie nga duart e zonjave. Zajret e dimrit, petka, roshnica, tranëra, këto të. Para çfarë keni bërë? Roshnicat kemi bërë, një dy petka, tani po bëjmë petka të tjera. Duhen, i kemi tradit në venane, rrethit kolonjës, për dimër. Çfarë keni tradit tjetër në zonë tuaj? Kemi o shafet e kumblës, o shafet e mollës, kompostrot që bëjmë në përvazo, i zjejmë, i valojmë që të rojnë në gjatë dimrit. Unë bej 8 kile, 9 kile petka, kështu që edhe një 5 kile roshnica. Bo, se njërë është jem 30 embrë, njërë 30 thartë, njërë petka, njërë roshnica, kështu që e bëjmë. Tranën e thartë keni, nisë të bëne? Jo. Trani thartë pritë, na të tori, na nëndori, kur ben këto domatet, pipirkat e fshatit, që i marim i zëmë me ato, me kosë, me brumë, kështu që e lëmë të thartohet brumin. Edhe kosin edhe pastaj e zemë, lëmë 7 ditë sa të marrë atë thartirën, pastaj bie vetë brumi dhe e ndajmë në kulaçka të vogla. Anvisat shprehen se koha e mirë i favorizon për petkat e holla dhe jo për roshnicat, pasi duan më shumë diell. Kompostot me kumbla gërqinjë, me pjeshkë, nektarina, çfar të ketë. Si është Kshu u eth kokrat e kumblës, i eth 4 lugë sheqer vazos, edhe pastaj e kapakos dhe e valon në tenxhere të madhe. Pa e vë përmbys pastaj të rinë, tëftohen, edhe i vë sërësërën. Ushqimi i gatuar nga vetzonjat për to është shumë i rëndësishëm, pasi përveç shijes, cilësisë dhe produkteve bio, kanë dhe një kosto më të ulët se përdorimi i produkteve të tjera të brumit, të cilat mund të gjesh të gatshme.